ekonomike globale ka shkaktuar humbje që kapin 50 trilion dollar në mbar botën. Paralajmërimi vjen nga Banka Aziatike për Zhvillim, sipas së cilës kriza e tanishme është më seriozja që ka parë bota që nga depresioni i madh. Presidenti bankës Haruhiko Kuroda tha se Azia do të jetë një ndër rajonet e para që do të dalin nga kriza dhe do të jetë më e fortë se më parë. Pesimist është edhe raporti i FMN-s që parashikon se ekonomia botërore po hyn në atë që quhet recesioni i madh. Për herë të parë që nga fundi i luftës së dytë do të shënohet rënje e prodhimit të brendshëm bruto në nivel global, paralajmëroi drejtori i përgjithshëm i FMN-s Dominik Strauss-Kahn. Sipas tij, FMN pret që rritja ekonomike të bjerë 9-0 këtë vit, çka përbën edhe situatën më të vështirë. Shumë vende, mes të cilave ato anëtare të Bashkimit Evropian, kanë kërkuar dyfishimin e fondit të FMN-s për krizën, duke rritur nga 250 me 500 miliard dollar. Por kreu i Bankës Qendrore Evropiane, Jean-Claude Trichet, dha një vlerësim më optimist për krizën. Ai tha se shikon shenja që ekonomia globale po i afrohet pikës ku mund të fillojë ngritja. Trichet argumenton se investitorët skeptik nuk po u kushtojnë rëndësinë e duhur ndryshimeve që mund të japin shtytje aktivitetit ekonomik, si për shembull rënja e çmimeve të mallrave të konsumit, paketat qeveritare të stimulimit dhe reduktimet e shumta të normës së interesit.